Ja, heq, ba, por kitë punë, heq për i të. Efrimi është kopshtari i fshatit, a? Po, këtë 6 vjetë, 12 rrugë që janë që i pastra janë. Ma ka vonë Zoti, te pikën e fundit komunal. Bravo të koftë. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Prelez të Muhaxherëve dhe jena taku me Afrim Rekën, Afrim që Afrimi është kopshtari i fshatit, a? Po. Çka ki tu bo, Afrim, sot? Vallai kesh të pastru kit fletat me i rrëmëllu. O burri xhamisë, a? Po. Apo priton hiq? Ja, heq, ba, por kitë punë, heq për i të. Hiq priton, a? Po. Që sa pe bën këtë punë, Afrim? Këto e bëj që 6 vjetë. Të 6 vjetë? Po. I nën me rregull, a? Po, Fshati në ke i paqt? Po, ketë në rregull, i ne i gati ketë ato. Apo na kallëzon pak qysh po punon ti? Po, që në sabah herët, pe 7 dhe dal, pe snatit janisi, kësiti, 12 rrugë që janë që i pastra janë, që i mërmbaj. 12 rrugë të katunit, Po, tani i vurë, 3 vurë i mërmbaj, i kësiti, me maqinë ka shkaj. Varrezat, a? Po, varrezat. Sot e ki renin të xhamia, a? Po, sot të xhamia. A, edhe sot, të një sa po punon, Afrim? Po, punoj pej 8 te në 12, shkoj një orë ha blok piqaj, tani pej ato i dal pushaj, tani pej njëve te në 5 në 6, kur edhe era 6, 7, qështu. Dejt më rrinë mi krye, a? Po, ka Bravo ka të ko, vallai. Po. Vet je për moment. Po, vet. Ketë bile pastërtia, ketë ma ka dhanë dyrë, dhe qysh po mund është mi dalë zët kësaj punë. Po, a? Po, një fusha me bu, ma ka dhanë Zoti, te pikën e fundit komunal. Bravo të ko. A po bën puna, a pja vlen? Qysh jam, qysh ja vlen katon, nga qyto, pi kry edhe punë të shtëpisë, qysh ja vlen. Këtu po të pagun katuni, a? Katuni. Kanë shoqatën, a? Po, e kanë shoqatën me kryesi, 40 euro në ata që janë këtu, ata që janë jashtë, 50, 100, qështu, qështu. I japin edhe tani. Po. Fill falemnderoj pej Bert Rance, Gzemi Halica. Po. Ai me gjithçka mi ka pru, pej Gjermani, me telefone, me tesha, me ka shatë, kum ka në vëjt mi ka pru. Kejt mjetet e punës, Po. a? Hajde e këshyrmi çfarë mjete ki qëtu? Që e kam këto. Këto për mi mbledh fletat, a? Po, fletat, qita është me grytërtarin, kjo kacia, kazme, sakica. I kam edhe të shtëpia, po si ko marrë. Si ke marrë. Po, se ta shu krye kësednja. Tash po mire veç me pastrem, Po, a? pastrem, fshika pak, se fshi tërtarin. Do pemi kishim mjell? Po, edhe pem të kina mjell. Me koni mjellë? Me Arben Mihalica. Katunit to, a? Po, i katuni, dhe ai po punon, ai veti, i dha diti, asi i rrin gati, dhe ai unë i man ka pak, se punon ai. Tani, qështu, Që 6 vjet, a? që 6 vjet. E ke mësu. Edhe faleminderit për Endret Mihali, Endret Frizeri që e ka. Edhe ai gjithë mi prejnë flak pa pare është. Po, a? Po. E falenderojmë, a? Po, që shumë, po të shumë. nga. Ai ti pinen gati katunit me zbukuru, ai ti po zbukuron, a? Po, vallai, krejtë më rri gati. Po, Sa, apo paguhesh, sa po paguhesh, Afrim? po 500 euro në mujt i marrë. Në mujt, dimër, veri, pagun jam, unë. Perfekt. Perfekt. Probleme s'ki? Ja. Apo pushon hiq? Kur po pushon? Po, a qëtu në 5 ditë njoftë e kam, se qëtu në ndilën pushe. Qëtu në ndillën pushim, a? Po. Perfekt. Na Afrim të falenderojmë A, shumë. faleminderit shumë Zoti edhe të rujt. ti gjithmonë. E, inshallah, ki shnete, Kish. mon prelezën e pastër Po, qështu. haj, faleminderit sa Faleminderit gjithashtu shumë. edhe juve. Respekte.